Nisë shpeti puna për riforcimin e 4 palateve, ndërsa ka përfunduar projektet për 10 palate të tjera, në kuadrë të procesit të rindërtimit në qytetin e Durrësit. Shkylajmi i dhënë nga kryebashkiake Asako, e cila mori pjesë në një takim të kandidateve për deputete Klodiana Spahiu dhe Kejta Fera me banor të Laqeve 5 dhe 6. Tërhyrja bëhet tërsisht nga shteti, pra bëhet përforcimi kryesisht duke filluar nga Bodrumi, kati pari, dyti, treti, katërt, ka objekte të tjera të cilat bëhet dhe shkalla komplet struktura nga e para. Kryetaria bashkisë Emiriana Sako theksoi se procesi i rindërtimit ka patur mbështetjen maksimale të qeverisë. Shpresojmë që do t'i rikthejmë jetën normale mbas gjithë këtyre që kemi kaluar dhe shpresojmë shumë që gjërat shkojnë mirë, domethënë edhe për sa i takon projekteve tjera që kemi. Kemi patur edhe ndërhyrje në infrastrukturë ndihmëse, kemi bërë edhe disa kërkesa të komunitetit që kanë qenë këtu për sa i takon sistemimeve afër shkollës. Kështu që uroj që çdo gjë të shkojë mirë. Kandidatet socialiste të Durrësit biseduan me qytetarët edhe për investimet e tjera që socialistët planifikojnë të përfundojnë në këtë zonë, sipas të cilave do të sjellin një transformim rrënjësor të qytetit bregdetar.